Përshëndetje për këtë, sot jëmë dojë këtu ekstra veç për juve, juve që jeni në karantinë, në këtë ditë fështirë, në këtë farë monotonie, që të mësojmë koreografinë e Genta Ismailit, Squad Baby, me numra, me takte, që kjo koreografi ka morë 10 milion e diçka original dhe videos, po ju që ka jeni në përshpia me mësu edhe dërgoni në Instagram, në Snap, ku të muni, vishë muni me dërgu edhe ato videot na i publikuim, juve se tash është edhe shumë shpejt për dita, botnore e valzimit, kështu që ushtroni bashkë me, se në mrieshin koreograf. Shkojmë pra me numra, ka dole. Numra e parë, dora e shmajt, dora e djath, e ngehim dorën, tjetërën, edhe i rehim në nga. Dhe më thonë, 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hajde dhe njëherë, 1, 2, 3, 4, edhe rejnë barë. Shkujmë, 1, 2, 3, 4, is drejt, 1, 2, pjesë në djallë, tap, tap, si edhe një rrëndë dhe dhe drejt. Që që kjo është pjesa e parë, do më thonë, momenti ku nga si edhe një rrëndë, ta ne kena pjesën e dytë. Pjesën e dytë është, ku pëse do më thonë me durë, edhe koma e shmajtë qurë, do më thonë, shkojmë 1, shkojmë 2. Momenti ku cilën nga një rrëndë, shkojmë 1, op, 2, pa, gjumë. Do në trupi duhet më shkërëmur shumë a shumë, edhe për mbura me rejnë takë në levizje komplet. Shkojmë edhe 1, 2, 3, 4. Ba me rejnë, 1, 2, 3, 4. Cilën një rrëndë, ta shpisoj pjesë. Kur cilën një rrëndë, 1, 2, shkojmë një hapë nënë shmaj, nënën e djathë, edhe nënën drejtë. Më nënë, 1, 2, 2, 3, e rejnë dojnë, 1, e djathëta, e shmajta. Për mrapa, tjetra. I gjymë duhet pe onës djathë. Onën e shmajt, onën e shmajt, onën e djathë. Gjuhët 1, e nëzërë dojnë në këtë pjesën e gjusit 1, 2. Të më dojnë kemë të kjo pjesa kur në cilën, edhe nga e hindorë, e qesim me gjyks bam, bam, nërën drejtë. Shkonë, 1, 2, 2, 3. E rejim, 1, 2, 3, 4. 1, bam, 2, bam, gjuhën 1, 2, ullëm poshtë 3, e nga e ndorët nërë, edhe shojmë 1, 2, 3, 4. Në dhëtë të levizit, jenë në fund që shkon me trupin edhe me belin dhena, në më dhëmë pjesë e aportë, ju mundi me mësu vetëm këtë pjesën, në më dhëmë pjesën e barë, ta prejkë jenë, ta prejkë i trupin, bam, 1, 2, 3, 4, ta shë e cënë krejtë, në më thonë, dhe i në fundë, si edhe një rëndë, gjurë 1, 2, shkon 1, shkon 2, tapë nëllesh, 1, 2, 3, 4, i gjurë në gjurë 9, shmajt, 9, djathë, hej, hej, hop, nëllën poshtë, edhe, bëllë një cë valë, shkojmë dhonë. Hale krejtë, subscribe në YouTube, edhe ju që ka i bole vidë të qeni këtë pandemi, këtë karantinë, në këtë virus se nga ka blogu krejtëve, të e këmbo ekstra veç për juve, bëni një video të shkurta, edhe qëni në Instagram, Snap, Facebook, ku do një Viber, Whatsapp, ku do një ju, veç që të rgoni. Thank you, subscribe YouTube.